fill pas mbylljes së galerisë kombëtare për shkak të rikonstruksionit për 2 vite. Hap dyert Galeria Tiranës. Drejtori saj Bazhado, I cili ka drejtuar më herët edhe Galerinë Kombëtare, pranon se përkimi I këtyre dy momenteve nuk është thjesht rresor, por strategji. Mbylljen e galerisë hapet Galeria Tiranës, duket sikur edhe vëmendjen maksimale do merrni ju. Po tash ne un kam gjithë jetën në art dhe di ti organizojmë këto gjëra. Edhe mund tjetë I qëllimshëm. Do jeni konkurues me Galerinë Kombëtare të Arteve në një lloj forme? Shiko, ne nuk konkurrojmë me asnjë, ne konkurrojmë vetëm me veten dhe konkurrojmë me rajonin. Unë opsionin time kam që brenda një periudhe një vjeçare, kjo galeri e arteve të jetë një nga galeritë më të njohura në rajon. Si pari I këtij institucioni, nis me ekspoziten Prekje, si homazh për dy artistë, të cilët humbën jetën nga COVID-19. Piktori Mustafa Arapi e skulptori Arben Bajo. Qëllimi kryesor është për të prekur pavdekësinë e artistit. Kjo galeri po ngrehet në kohë Covidi, të nderonim ata artistë të cilët kishin dalë nga jeta. Mustafa Arapi, megjithëse gjerësisht njihet si mjeshtër I restaurimit të veprave të artit bizantin e shumë muraleve në kisha. Kjo është një ran, pasi potenca e tij si piktor është e pamohueshme. Forcën më të madhe krijuese e ka te grafikat. Dhe këtu ne zgjodhëm Mustafa Arapin sigurisht për vlerët e tij si grafist, për vlerët e tij si artist, për vlerët e tij komplekse në artin shqiptar, për emrin që ka lënë dhe sigurisht për ta rikthyer para publikut me respektin ton, duke I afruar disa nga veprat, 20 veprat kryesore të tij. Kras penelave përdorur prej tij, e heshtur, tashmëri, edhe violina. Pasioni artistit që me tingujt e saj thyen të heshtjen e studios, si dhe jep të alegri takimeve mes miqve. Teksa shtekton në galeri, ndalesh te dhoma gri, dedikuar krimtarisë së të ndjerit, skulptorit Arben Bajo. Arben Bajo është një profesus më I miri ose më profesionali I skulpturës shqiptare të re, të brezit të rritë artistëve. Salën e mbizotron nudoja elegante dhe melankolike, një krimi veçantë dhe I dashur për skulptorin. Ne preferuam që jo vetëm ta kujtojmë jetën e tij, ta rikthejmë edhe një herë në vëmendjen e publikut, sigurisht duke bërë më shumë një performancë se sa një ekspozitë të tij në drejtë për drejtë. Dhe zgjodhëm një nga kryeveprat që ka, dhe kjo është kjo nudo, që vërtet unë që kur e kam parë herën e parë, më maniti me atë elegancën e saj, me lëvizjen e saj, me frymën e saj, me plastikën, me trajtimin. Përthyerja krijohet edhe përmes tre skulpturave të tjera, në përmasa më të vogla. Jemi marrë shumë e ndryqimin për të evidentuar nga njëra anë formën e skulpturës, vlerën e saj skulpture. Sala e kuqe bën thyrjen me prezantimin e veprave të autorëve të ndryshëm, që kanë derdhur në Penelata, Tiranën ndër vite. Piktorë të brezave të ndryshëm pasqyrojnë peisazhin dhe elementet etnografike të kryeqytetit, pa lënë më njan edhe portretet. Lajmi më I shpejt në celularin tënd.